Ligji për paga që u votua në parlament në kohën e qeverisë Haradinaj bie ndesh me 11 nenë të kushtetutës. Për këtë arsye të martën gjykata kushtetuese e shpalli tërsisht të pavlefshëm ligjin që u arrit rrogat punëtorëve të sektorit publik. Po ashtu, sipas institucionit më të lartë juridik, këtu janë përjashtuar kategoritë punëtorëve si në ushtri, inteligjencë, bankë qendrore, por është prekur edhe pushteti i tretë gjyqësori. Andaj gjykata arsyetohet se ligji nuk ka mundur të shfuqizohet pjesërisht. Shkeljet kushtetuese të evidentuara në ligjin e kontestuar janë të një peshe aq serioze sa që të njëjtat ndikojnë në bërthamën e funksionimit të qeverisjes në Republikën e Kosovës, duke shkaktuar disekuilibrim të ndarjes së pushteteve në disfavor të gjyqësorit dhe institucioneve të pavarura. Ligji kontestuar nuk ofron një mundësi të shfuqizimit të vetëm disa dispozitave dhe të vetëm disa pikave të shtojcave numër 1 dhe 2, nga se çdo lloj shfuqizimi do ta bënte ligjin të pazbatueshëm në praktik. Aktvendimi nuk e pritën mirë në Sindikatën e Bashkuar të Arsimit, për çka paralajmëruan se shtatori nuk do të jetë i qetë. Edhe nëse e mpushnim definitivisht Covidin, fillimi i vitit shkollor mund të vihet në pikpyetje, sepse do të konsiderojmë se është bërë lojë me të punësorit sektorin publik dhe me ne. Kurse në Sindikatën e Punëtorëve të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal besojnë se këtu ka gisht politika. Qeveria nxjerr aktet me sapo vështi i tillë, në kupton që është dashur të zbatohet ose pjesërisht kjo pjesë të dihet në dispozicion zbatimet dhe jo të vendoset të shfuqizohet në tërsi ligje. Shfuqizimin e ligjit e quajti shokues zëvendës kryeministri nga AAK, Besnik Tahiri, që tha se u dëmtuan mbi 62.000 shërbyes civil. Ligji për pagat u votua në shkurt të 2019-ës në kuvendin e Kosovës, ndërsa nuk u zbatua asnjëherë. Aso kohë pati greva e protesta nga punëtorët e pakënaqur me koeficientin e pagave. Gjykata kushtetuese e pezulloi atë në 10 orë, ndërsa vendosi në ditën e fundit të afatit.